Mas Gjilanit u çu Lipjani, mas Lipjanit u çu Açareva, mas Açarevës Podujeva, mas Podujevës Gushterica, masanej u çu Kamenica, Wow, ishin dal mëre me i ble do polica, ishin dal mas i qinis, me ja shtyp, wow, mëre ky Serbis. Ev, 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 ev lut kangtari he thi. Po kush e paska pas qit kit far kange t're kështu bre? O cim, një qisi far patrioti mas luftës vllau jem, me sharki edhe me harmonik, qisi far që po shkoj nëpër Evropë me majt koncerte, qisi fare, sikur ai Magjupi që po knon n'Gjermani e Zvicër, edhe shqiptar edhe Magjup, ko e nonën e nonës. Ko, lut po trimi që ko ka ko bre? Që që thot trim? Trim ma i madh se Hajdar Shtimla bile, Hajdar Dushi. Pa je në men budall. Trime për te trimi bile që vallahi dhe ty ta ka përcen. E, vallahi lut ka dal. Për të do të me këqit pak. Hala s'ka maru nona trim që munet mu mot me mue. Ti a, ti je trim e për të trimi bile. Që si far thi trimi në krejt këtë zonën e Llugës nuk gjinet sikur ti. E di ça thot populli, trimin mos e vet se të kallxon ai vet. Cim luftari me sakicën ka e run kufinin deri sabah. Qashtu pra? Qashtu pra, veç kufini ruhet në Mitrovicë, vlla jem, e jo në Llapushnik. Se nart kufini deri në Llapushnik, na ka rru dreqi përpara. Qyre Luta, Kosovën tash për tash jem tu e rujtën prej paramilitarve edhe rebelave, se kufinin Serbi, Kosovë, po thonë që pe run KFOR-i. Pa e run bre Cim, e run veç, e di çka thot populli o Cimo. Dora e huj, nuk mundet bre me të krue sikur e jotja. Ai të krun ajo e huja, po ka pak Tu e të krue, të grrithe, të qel në gjak. Paj, çka s'bën vaki? Çka s'bën vaki? Veç Cim trimi e ka luftën përsëri. Allah hile Cim, ty si trim që të ka dalë zoni. A bë me të vetë diçka veç me më kallzu drejt, pa m'bo leqe. Allah hile veç çka dush. Se pasha Zotin çka të m'vetsh pa të kallzu ty be në kolon. Allah hile Cim, gjatë luftës me okupatorin shka, kur qëndrojshe ti në Llugën tonë heroikisht, a të ka ra vllau jem me myt nej paramilitar a ushtar shka? Qyre qyre me myt. Me myt po se po. Po pishe, me qito dur të mija e pata zon ni paramilitar edhe e pata masakrue me ka krejt. Qysh bre e masakrueve? Qysha, qe po të kallzoj, mas pari ja preva dorën e djathtë me të cilën ai kish pas myt shqiptar. Tani e lëshove, a? Jo bre çfarë lëshuni, e morra e ja preva edhe komën e djathtë me të cilën ai kish pas marshue në Kosovë. E paske pas bu si Titën me djalin e vet, pa një komë e pa një dorë. Pa çfarë Tite bre? O vallahi veç jom ulë njëherë. E kum dhe cigaren, e kum marrë frymë një herë, hu! E t'ja kum pre edhe dorën tjetër me të cilën e kish pas bajt pushken. E tani? E tani? Tani pushova pak e ja preva dhe komën tjetër. Po pse u lodhshe kaq shumë, o ahmak o? Pse more s'ja prejshe kryt e me kry punën menjëherë? He, more Lut, more Lut. Jo, vallahi, kryt ja kishin pas pre do trima para meje, kur e zuna une, s'kish pas kry hiç. Jo, more! Ska, ka,